Në kuadër të marrëveshjes së re politike në mes të katër partive më të mëdha në vend, është edhe pika e veçantë që ka të bëjë me kontrollimin dhe pastrimin e listës zgjedhore. Ky proces u përmbyll dhe si rezultat i kësaj ka dalur edhe lista përcjellëse me mbi 39.000 votues të diskutueshëm. Nga qytetarët e Maqedonisë kërkohet që të gjithë verifikojnë këto lista zgjedhore dhe në rast se nuk e gjejnë emrin e tyre në palista të intervenohet deri te njësi përkatëse apo te vetë komisioni Komisioni zgjedhor shtetror për t'u raditur në listën e plot të votuesve legjitim të shtetit ton. Sekondemi, duke e ditur dhe duke kuptuar si shumë të rëndësishme çdo vot, Bashkësia Fetare Islame në vend apelon deri të të gjithë pjesëtarët e vet musliman, pa dallim përgatësi etnike si dhe bindjeve politike, t'i verifikojnë emrat të tyre në listën kontestuese dhe të bëjnë çmos që të përfshihen në listën e rregullt të votuesve të vendit, sepse çdo vot e muslimanëve të vendit në kupton pozitë më të mirë politike, në kupton ngritje më të favorshme të jetës shoqërore por edhe fetare. Prandaj edhe si institucioni vetëm fetar islam në vend që përkujdeset për jetën fetare të muslimanëve të Maqedonisë, apelojmë të të gjithë imamët e vendit që në ditën e xhuma hutben t'ia dedikojnë pikërisht këtij problemi dhe të gjithë të apelojnë të xhamatët e veta që t'i shfrytëzojnë edhe pak të ditën mbetura për t'i verifikuar emrat e tyre në lista zgjedhore dhe të intervenojnë që të përfshihen te listat e përgjithshme zgjedhore. Fundja ky është edhe një detyrim qytetar, është një reflektim dhe vetëdijesim për një jetë më të lakmueshme politike e fetare.